Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti po vazhdon edhe sot vizitën e tij dyditore në Gjermani, i cili dje ka takuar kancelarin gjerman Olaf Scholz në Berlin, ku ka marrë pjesë në Kongresin e Partisë Socialdemokrate. Kurti do të vijojë sot takimet me mbërgatën tonë në Gjermani. Në marginat të Kongresit të SPD-s, Kurti pati takime edhe me sekretarin e përgjithshme të Internacionales Socialiste Benedikt Talasi, si dhe me kryetarin e SPD-s, njëkohësisht deputet i Bundestagu Gjerman, Lars Klingbeil. Lajmë të mire ka quajtur raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Kramon në nënshkrimin e kontratës për energjin me Skecit dhe Elektroseverit. Ajo tha se kjo është një hap përpara drejt zbatimit të marrëveshjeve, drejt normalizimit të plotë të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Integrimi në BE është qëllimi ynë i përbashkët, ka shkruar Kramon në platformën X. Edhe i dërguar i posaçëm për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak ka thënë se emir pret në shkrimin e së shtunës të kontratës komerciale ndërmjet Skecit dhe Elektroseverit. Kurse si pas Skecit, ky proces i zgjatur ka qenë shumë delikat dhe sfidues për tërë sistemin energjetik në Kosovë, derisa teksohet se janë të kënaqur që kanë arritur këtë moment historik. Kosova është ndërtuar në hijen e mohimit të drejtave të njerëzit. Kështu ka deklaruar kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj me rastin e 75 vjetorit të miratimit të deklaratës universale të drejtave të njerëzit. Ai tha se në këtë ditë Kosova padyshim kujtoi mbështetjen e miqve tan në NATO, në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që dënuan shkeljen e të drejtave ndaj popullit ton. Tutje kreu i AAK-s theksoi se për Kosovën kjo datë është një kujtim i rëndësishëm, pasi përjetuam cënime një serioze të drejtave tona nga sistemet autoritare dhe okupatore. Edhe sot, pas 15 vitesh nga pavarësia dhe afër 25 vjetësh për qlirimit, jemi të përkushtuar për mbrojtjen e këtyre vlerave për të siguruar që digniteti i çdo qenieje njerëzore është i paprekshëm, shkroi Haradinaj. Instituti GAP ka analizuar ndarjet buxhetore për vitin 2024, duke i krahasuar ato me vitin 2023. Në hartimin e projekt buxhetit të vitit 2024, qeveria është treguar më e matur në planifikimin e të hyrave dhe të shpenzimeve. Kjo për shkak që parashikohet një rritje ngadalësuar e të hyrave dhe shpenzimeve buxhetore me 5% dhe 3%, duke arritur në shumën 3 miliard euro dhe 3.3 miliard euro. Te kategoritë kryesore të shpenzimeve rrjedhëse, kategoria e pagave dhe shtesave planifikohet të ketë rritje prej 59.9 milion euro, apo 8% kryesisht për shkak të rritjes së vlerës monetare të koeficientit të pagave të sektorit publik nga 105 në 110 euro. Këtë vit, vlera investimeve kapitale të reja të nivelit qendror të destinuara për projekte specifike në komuna është 21.8 milion euro. Në gjashtë me vitin e kaluar, edhe këtë vit, qeveria ka ndarë më shumë mjete për komunat të udhëhequra nga vetëvendosje, ku mbi gjysma kësaj shume, 59.5% apo 13 milion euro janë orientuar në 4 komunat të udhëhequra nga lëvizja vetëvendosje. Gjilan, Kamenic, Podujev dhe shtime thuat në raportin e GAP-it. Ndrojmë temë të informacionit, policia Kosovës ka njoftuar se mbrëm, një lokal është kapluar nga flakët në Zubin Potok. Sipas hetimeve preliminare dhe dëshmive të gjetura nga policia në vendin e ngjarjes, dyshohet se zjarri është shkaktuar qëllimshëm. Pas veprimeve hetimore, policia ka identifikuar të dyshuarin edhe e ka arrestuar ata. Ai dyshohet se ka tentuar t'ia vërë flakën edhe shtëpisë private të pronarit të lokalit. Me këtë rast të dyshuarit janë konfiskuar mjetën ndezëse, ndërsa për shtëpinë e tij janë sekuestruar një radiolidhje, një uniform ushtarake, dy pllaka antiplom, një palë trener kamionjolla Gjaku dhe 22 aparate për prodhimin e kriptovalutave. Policia thotë se i dyshuar i këto veprime i ka ndërmarrë kundër pronave të familjes së gruas së tij, si pasojë një mosmarrveshje paraprake me gruan. I dyshuar është ndaluar për 48 orë.
Të nëruar shikuesisht e kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve, bashkë me informacionet më të reja të ditës, takohemi në edicion në orës 5:15. Faleminderit për vëmendje, mirëpafshim.